E ki edhe këto nalt, qofse të kap nxehtit pak, më unë është më flladit këto nalt, e hap. Në shpëtëzon? Njërë automatike, panorame, ki. Ja, si shpirt të kaka. Si shpëtëdo këtë kalzon ti mu? E mirë, shumë. A të të përshuj? Ja. Ha? Ja, ja pe po. Qu, qu këshore tjetërin, qu dilpi aty ushit, qu këshore tjetërin. Qu po? Se po të propozoj edhe diska tjetër. Hadim. Edhe këto kena ne. Po, këta pesha Audi. Audi, po. Qërë Audi? Audi në rëmëllaka. 4.2, i ka 351 PS, edhe kjo kësh mujtë më të rëmëllaka. Qëka e bëm PS? Fushi. Kual fushia? Di kual fushia, o, bëjë. A të 351 kual më të rëmë hia? Po. A, pa, pa, pa. Qërë, bëjë, qërë majnë e shako kjo majnë. Qërë, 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 qërë. Qërë, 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 qërë. Vele. A të të përshu, bëjë, i miro, s'po vrejt e putonë për vete që si kjere vesh në televizor për po, bo. Në televizor për përqesin reklama. A o të të beginis o bur? Shë po knash ka gëzëve dva vetë për t'ja marsh, për t'a shpegi qëfare ke vindus. O të prur shavlovin, që kjere tjetërin t'ashti? A ti pinone për po? Ta shloj me ta propozullë një tjetër, që kjo është pak major, si limuzin, mëj me ta propozullë një tjetër, është Mercedes. Hadë shiknina, hadë shiknina bosh, hadë kn Një barak në gjypa. E, ta është ta propozojnë një gjypë të mirë. Ha, ta këshurë. Au, zëtë ndërë të anë, ju që se jam barak. ML 250, ha dhe më në shpëpollë për mërë. Pa, pa, pa. Këto, ku të kallë, për ndukë që penisë i balon barak. O, au të të pilshy, ty jam të të vjetë, au të të pilshy. O të miro, bosh, të ka kankekas. Të di bërë. Që të herë bëtha në së dirështë? Që shatë këtu i paska. A unë të të bo bëtha rahat, bëgjë? Këtu ko ka dro me haru me fjetë njeri. A të merë gjumi? Me të zonë gjumi në tonë. Po të jo, të ku a zëtë kur ki hi dhonë, në shatë se nëse je martu, marë bëgjë, të se ki posë, o të në tonë asë tratër më të mirë. Një tonë. Në cërë gafë, në që së që janë bëjë ndu që ka dhorë. A Bajj! E kena edhe një Mercedes tjetër, kjo a pak ma e goldi. Këtu ka ka që rëzikë? Po, kjo është GDO, ashtë të pizza, pak ma e goldi nësa. Mje po, edhe këtu kështë për shtatë shumë, po ta është bërë për ishë një sëmë. Ja, ja, në me dozëm se, si ka më në rëmë për asë. Po, na kena shumë lojë, une për mundona me ta më dhonë ty një dishka se për shtatë. A të rëtë njëra, e kam Mercedesin, ma ka pas një bojë, para dy vite, e kam halo, halo që. Shërë bëgj, vishë që legojnë, a o të të pëllëshy? Shërë? Se di be, që jetë më thonë, be bëgj, që një 4-5 herë a o të të pëllëshy, a o të të pëllëshy, po nuk sëmë të mujtë bangë latizë bashkë. O bëgj, që legojnë ti a o të të pëllëshy? Këtë, a të thashë, vëjtë, të latë mirë. Pizitre, pa shashit struj, o djekëshën ta. U gjek shtetë, se mu gjek... Kretë të ardhën për i zisre i kikë tu. A një atë thamë të gjek vlavin ta. O, gjek vlavin ta, përshurë ta vlavit, hëtë si kjo qërë. Ka dole të ashtë, hëtë shë këha bëjë. Po. Po, po, ha, ha, ha. Sa që këj në usë, san? Po, së farë në usë, për një kanë tjetër. Aha. Kjo është më të desë, është GLS, është B... Hëtë, po, që vetëm? B, jetë është kurë. Ula, këtë grupa, grupa. Boj, po, a i di 5.000? 5.000? Po. Baldesra, o është nusë e jute? A i në 7 vetë e 7? Vetë e 7. Ha? Shka po thot qëtu? A po thot bi turma, a po thot dy cua po përse bi, pa shreshe së trupi. A po thot vetë e 8 vlozët? Dhe im ta vlozën, së gjohë, si kënë si s'kenë vlozën. Jo, pa kësha. Boj, para se më një ma të tje, me të vetën ty, a i di në shfar datë o është sënë? Po. Ha? Po. Basta ficar.
Mos e kalzo o agra. Po 30 shuri. Ha? 30 shuri. Që 30 shuri. Po te? Jo, më është 30 shuri. Çfarë do? Çfarë feste ose do pas sabit? Jo. Si ket mu i çe është kaq të vuajt për ti zin, zot ti vjen. Ze? Afro kamera çto? Çao, ok. Çka po shkruan? Po shkruan 100 shuri. 100 shuri. Çka po shkruan çto? Te dua. A, ku ka të bli? Bande, drua stoni bande se skema. So de ki. O, so de ki dit linje noi jes. O bodol. A, di se ki dit linje. Ka, ka. Ku ku po sta u ksha zebra? Ti je bela ti ti te po madena. Edhe unë të unë të ati. A më ditë i mua? O, që shë jam në shë ati në unës. Së së më nga sërë. Në falë nga të zërë. Kështë pak se të shë për valonë. Nuk ka mujtë me gëzu, shë ty vjetë, nuk e kam gëzu, halon, s'ka mujtë me gëzu, bëshën. E kuptoj. Ti e ki me 3 februare, ti. Po. Po. Uh, ha, a pëndim për shkë, a pëndim. O në smoj me të prungë kësi vani. Ket ket çka mui në pul, më ta prem mas çasinë. Bosh, mos e mushto ti për Martinin, mos e mushto. A ka vish në bosh? A du kan na forsi bosh? Te tash ju se ju më ke bin, edhe më herë e di çim atë punë ne. A? Atë punë. Po vish në buse po na shën. Jo, jo se, jo. Po për çfarë po? Ti pinte. Ban va Allah. Kurs pa kamor me një shimamon me një pinte. Hajde, shë shkuën atë. Ko më shkuën? Shpe. Me arrestan? Po, atë jo, të gjoni. Jo, jo. Preka përën. Se? Kanzaj agresti. Miz Boza, ta ka blenë Mercedesin. Ha? Ekzër gjipin, o, bosh, ekzër gjipin që të rahë të bëhën se dishtë, mos ma e gore. Më oj, zotë, më ka dojnë, bosh, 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 për ty, bosh, mos më gjojnë, bosh. Bosh, o si kam kuka të në përftarë. Ha? Shazët e tekteri të veshtë, sharon bëhet, ashtë të. Pa. Qështë për doket? Avnon, për një me është. Edhe pishtë ashtë. Jam, ja. Ha? Moja ishtë fandorë. Jam shqip. O, bozho. Ha! E të një moj pak. Ha, pa, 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 pa. Po thu, unë në kohë këto, a? O, bozho. Avnon. Ekzosh me djemë me shika e për të mirë e pofshëm. O faleminderit. Urimet të lingjit i shoha i bën 130 vjet. Amin. O ngapsh për të thënë. Ti zoti ta rosh të kur mos të fut. Qafsh faleminderit. Me familje me ke. E gjithmonë po na shpesh për po gjuno ka. Ti zanën ka hosha. Haj tonga çeta. Haj pas. Se ky ka kry pagesën e fitu. O krye për të mirë e pofshëm. Kalofshë mirë.